Ngroja globale ka dhënë efektet e saj edhe në Shqipëri. Ngritja e nivelit të ujërave të detit Adriatik ka sjellë përmbytjen e disa zonave në qarkun e Lezhës. Vetë kryeministri Berisha, i shoqëruar nga ministrat Basha dhe Ruli, ka inspektuar fshatrat të cilat ndodhen në ujë. I ndalur fillimisht në fshatin Tale të Lezhës, Berisha ka deklaruar se situata pavarësisht vështirësive paraqitet nën kontroll, ndërsa shtoi se në këto kushte nevojitet një strategji kombëtare për të bërë ballë forcës së detit. Kjo situatë e re emergjente për vendin kërkon masa jashtëzakonisht aktive, se tërë kjo zonë është e ultë, madje edhe për te i Shëngjinit, pjesa e Rërës, Hedhur dhe Velipoja, në këtë situatë janë dhe ato, kështu që ne, do më thënë, tani po bëjmë ringritjen e arginaturave, por këtu një projekti madhë kombëtar duhet faktikisht, ndonëse nga hidrocentralet e Shkopetit dhe të Ulzës janë shkarkuar të marrë së bashku rreth 700 apo 800 metër kub në ditë përveç turbinave, kanë funksionuar shumë mirë arginaturat e matit dhe nuk kemi patur asnjë problem. Problemet kësaj here i kemi nga rritja e nivelit të detit. Sidoqoftë, situata është krejt nën kontroll. Pas inspektimit të zonave të prekura nga përmbytjet, Berisha ka zhvilluar një takim me shtabin e emergjencës civile në prefekturën e Lezhës. Ai ka deklaruar se qeveria do të investojë me projekte madhore për të bërë ballë fenomenit të ngrohjes globale. Kryeministri ka kërkuar një përqendrim të madh në fshatin Fushkuqe për ta mbrojtur atë nga lartësimi dhe vërshimi i lumit të madh, pasi moti nuk duket premtues. Ne duhet të investojmë dhe do investojmë për t'ju përgjigjur këti fenomenit të ri, që mrrit dhe do mrrit e sigurisht edhe të kënet. Detrat janë tjera komunikojnë, ka një komunikim global. Të merën masa urgjente për të përforcu Fushkuqen në basi pritem, si pas sinoptiks, 10 ditë faktën padrët për reshkje. Për kryeministrin Berisha, këto situata kërkojnë ndërhyrje të mëdha, të cilat do të kryhen nga qeveria. Por aktualisht, tha ai, është më e nevojshme të ketë ndërhyrje emergjente, për cilat të gjitha institucionet e shtetit do të jenë në dispozicion. Sipas kryeministrit, situata aktuale nuk përbën asnjë problem, por gatishmëria duhet të jetë maksimale me qëllim që të shmangen katastrofat dhe dëmet në zonat e banuara.